Pas një sulmi me thik ku mbetën të vrarë 3 persona dhe u plagosun 8 të tjerë, dhe shteti islamik mori përgjësinë, koalicioni qeverisës i Gjermanisë u dakordsuan për ashpërsim të politikave të sigurisë dhe azilit. Ndryshimet përfshin rregullore më të rreptë për armët, ndërtohet edhe rregulla më të ashpra për mbajtje të armës, ndalimin e përgjithshëm të thikave me tetë të gjatë dhe ndalimi i rrept i mbajtjes së thikave në ngjarje si festivale popullore, ngjarje sportive dhe panajire të tregtisë. Rregulloria e re gjithashtu parashikon kryerjen e kontrolleve të së kaluarës. Për ata që duan të zotërojnë armë, Berlini do t'ja shpërsojë edhe ligjet dhe procedurat për azil dhe banim. Azil kërkuesve do t'u ndalohen benefitet në Gjermani, nëse ata gëzojnë të tilla edhe në vendet e tjera evropiane. Ndërsa refugjatët, të cilët u dhëtojnë në vendet e tyre pa pasur arsye të mëdha, rrezikojnë ta humbin statusin e tyre për mbrojtje, thuhet në dokumentin e qeverisë gjermane. Nga ky rregull, përjashtohen refugjatët ukrainas. Rregulloria parashikon gjithashtu ndëshkime më të rënda për krime serioze, duke përfshirë edhe azilantët në moshë të re.